Ja ku kthejm sërish në studio të programit Mengjesit, është koha e mysafirit të parë në studio. Siç lajmërova në fillim të programit, sot do të flasim për përgatitjet për Autostradë Bienale 2017 dhe un kam të ftuar në studio Fitore Isufi, Koja, koordinatore. Mirëmëngjes, mirëseardhë Fitore. Mirëmëngjes, ju faleminderit për ftesën. Pra, do të filloj edicion i parë këtë vit i Autostradës Bienale 2017, edhe pse si ide është menduar më herët apo jo, Fitore? Sigurisht, para punës bienalit janë kryesisht organizime shumë të mëdha, kështu që kjo është një organizim që normalisht kërkon madje më shumë kohë sesa 2 vite, pra që kohë sa kemi gjetë ne si ekip. Përndryshe, bienalia faktikisht ka fillu, le themi, si iniciativë e 4 persona, jemi një ekip prej 4 persona, njerëz që janë i përkohasin fushës së artit, pedagogjisë dhe sociologjisë. Është në ekip Barish Karamuqo, Vatra Arbrashi dhe Leutrin Fishekqiu. Ne jemi bashkë themelues të katërtit dhe normalisht si iniciativë ka qenë mjaft entuziaste. Rrugës po bëhet akoma më komplekse, sepse është një organizim normalisht i jashtëzakonshëm. Cili ka qenë qëllimi kryesor juaj që ta sillni këtë bienale? Në fakt, bienalet organizohen jo rastësisht, organizohen aty ku njerëzit një farë forme shohin paknaci, le themi, dhe zvrastira, bëshllëqe kulturore. Në fakt, në Kosovë, duke e pa një situatë të breshtë politike, shumë të zhytur politikisht dhe në korupcion, një kulturë të anashkaluar dhe një komunitet jo të gjallëruar, si që duhet të ishte. Në anën tjetër kemi një potencial të jashtëzakonshëm të komunitetit artistëve që e kemi në vend, dhe kështu që ne normalisht i kemi parë të arsyeshme që ta bëjmë në vend së pari komunitetit tonë, dhe pastaj të kemi mundësi këmbimi kulturash dhe eksperiencash me artistë ndërkombëtar dhe kurator dhe gjithë të ftuarit që të kemi pjesë e bienales. Mirë, ju e përmendët edhe kurator. Kush do të jetë kuratori i kësaj bienale? Ne në fakt kemi pas një konferencë vitin e kaluar, në verën e korrikën e vitit të kaluar, dhe konferenca ka qenë jashtëzakonshme, ka qenë ndërkombëtare, kemi pas të ftuar njerëz shumë me influencë të madhe në botën e artit bashkohor, kurator, artist, teoricien, filozof, arkitekt. Këta njerëz faktikisht bashku me ne, normalisht kemi ngritë çështje të rëndësishme të skenës së artit bashkohor, kemi adresu çështje kulturore përmes politikës, historisë dhe kulturës, po ajo që për ne ka qenë shumë e rëndësishme është që prej asaj konference ne kemi nxjerr një bord këshillues, i cili bord po ashtu ka në përmbajtjen e vetë njerëz me influencë në botën e artit bashkohor, kështu që ne si ekip kemi bërë paraprakisht një listë të kuratorëve potencial që kemi konsideruar që do të mund të bënim punën e tillë në Kosovë. Kemi propozuar një numër të konsideruar shumë të kuratorëve dhe pastaj ata kanë votuar. Dhe ne normalisht kemi marrë vendimin për Man Ray Su, i cili vjen nga Taipei. Jo rastësisht e kemi zgjedhur atë, kemi zgjedhur për faktin se ka një përvojë të jashtëzakonshme me vende të tilla të cilat janë në tranzicion. Politikat e ti hulumtuese janë kryesisht lidhura me lëvizshmërinë, me kufit, me problematikat sociale, ku arti ndërlidhet me aktivismin. Dhe gjitha këto faktikisht janë shumë të rëndësishme për ne, sepse ne jemi me një situatë të tillë ku pikrisht këto tema dhe këto politika zgjojnë kurresh. Kështu që Mari Sum, konsiderojmë që është një kurator shumë i përshtatshëm për edicionin e parë, i është me historizu bienalën. Nëse nuk gaboj nga informatat që kemi, është edhe bashkëpunimi i parë i tim në Kosovë, apo jo? Po, në fakt Mare Isu është tira parë dhe që ka arë në Kosovë, i ka qenë një rezidencë artistike muajin e kaluar, dhe faktikisht për të ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme, për faktin se duke gjetë një vend, si që thashtë më herët, të brisht ekonomikisht dhe politikisht, dhe ka gjetë një entuziasm të jashtëzakonshëm tek të rinjtë, të cilët normalisht marë parasysh që Bienalja është një organizim të jetë i madhë që kërkon shumë energji dhe shumë aktivitat, ajo është i entuziasmuar dhe jemi shumë kurioztar të shohim se cili do tjetë feedbacku, le themi, në konceptin kuratorial që do të apërfilojë. Qëfar do të ketë brenda gjithë kësaj bienale, ka është madhe, temi ashtu? Bienalja faktikisht për bazë normalisht do të ketë artin vizuel, do të jenë ekspozita artit bashkohor që është, le themi, në gjarja bazike e autostrada bienale. Për ndryshe, pjesë e saj është pashmangshme dhe pjesë e edukimit, ne kemi tjaj zakonshme dhe edukimin informal,
posaçërisht fal konferencave, fal liqëratave, artistok, diskutimeve që do të bëhen brenda për brenda kësaj periudhe. Bienale e afrimtu që parashinit të mbahet me 19 gusht dhe të zgjohet special, dhe për atë kohë ne përpos që do të kemi disa hapje që do të ndodhin në Prizren, dhe jemi duke pa një mundësi me bo pak mobile, me qënë se vetë koncepti autostrada bienalit lidet me mobilitetin, e kemi të rëndësishme në base të abrim edhe ndo një hapje në Prishtin, apo në base diku tjetër, varsish prej asaj që ka do delë si rezultat vetë në fond në bashkëpunim e kuratorit, po që është shumë e rëndësishme dhe pjesa edukimit, ne veç kemi fillu të bëjmë disa marveshje me disa universitete në Kosovë. Pra do të keti ma ndryshme që do të diskutojnë? Po, pa tjetër, dhe i kemi shumë të rëndësishme që studentët e drejtimeve të artit, arkitekturës, le themi dhe sociologjisë dhe filozofisë, të jenë pjesë e integrushme e pjesës e edukimit që do të organizoj autostrada bienale. Që do të mund bëjmë pjesë të gjithata të cilët duan do shta? Punimet e tyra apo jo të jenë pjesë në këtë bienale, do të ketë një aplikim i tillë? Në fakt, duke qenë si bienalja nuk do të bëhet me një buxhet shumë të madhë, me qënë se marë parasysh që është edicion i parë, dhe neve na duhet kohë për të bindur mbi gjitha institucionet tona dhe donatorët e tonë për të mbështetur këtë aktivitet. Po në anën tjetër, ajo që ka do të bëhet është që ne kemi bërë një thirrje muaj më parë për artistët të cilët dojnë kemë pjesë arhivës së autostrada bienale. Ne kemë bërë një thirrje për dërguar portfoliot e tyre, në cilën do të ketë qasje kuratori këtë herë, por normalisht dhe vizitat e tjera që do t'i kemi nga kurator të tjerë, teoricianë, galerist, të cilët ju interesën historia, le themi, e artit vizual në Kosovë, atë do t'i kemi qasje në këto portfolio. Kështu që portfoliot janë ndërzuar të gjitha kuratorit, dhe ai ka qasje në to, aty ka i shef interes të më thonë për të ndërtuar, le themi. Do t'ket nësa vendon e kriter, apo jo që do t'i plotësua? Në fakt, kuratori së shpejt të delë me një koncept kuratorial dhe koncepti kuratorial përcakton kriteret. Në rrasin artistët kanë faktikisht në udhëmtimet e tyre artistike punimet e cilat lidhen me konceptin kuratorial, normalisht do t'jenë pjesë e punës dhe ekipit e temit kuratorit, duke që jenë pjesë ekspozita. Mi Fitore, kjo autostrada bienale do të është një magistrale inovativa, apo jo, ndërmjet bienales Stambolit, asoaj të Venecijas, por edhe tonë në Prizren. Në fakt, ne jemi munduar që të mos zakonisht bienalet në bot e mërohe në bazë të qytetet këndovin. Për shambull, do të mund të ishte një bienalja Kosovës, e vendit, apo dhe të jenë bienalja qytetit Prizrenit. Po në fakt, ne kemi dasht që me qënë se është themeluar në këtë kohë, kemi dasht me lidhë mobilitetin, më shumë se kur sot njëzit lëvizin, qofë për nevoja, le themi, ekonomike, politike, po qofte dhe profesionale. Kështu që kjo kombini për ne ka qenë shumë i rëndësishëm që të përkthehet me një letërim metaforë, që në këtë rast një kemi përdorë autostradën si një term inovativ, por normalisht edhe pozicioni geografik i Prizrenit, Kosovës, dejon që jetë edicioni parë. Që dejon të quhet faktikisht si magistrale në dërmjet Bienalis Benedikut dhe ajtë të Stambolit. Pse në Prizren, në fakt nuk është tashmo, le temi kështu gjërat të tila ndodhe dhe në bot, Bienale tashmo janë shumë interesante të ndodhe në periferi dhe jo në krye qytet. Ne jo rastisht kemi zgjedhë të bëjmë në Prizren. Prizreni tashmë ka dëshmuar që ka një komitet shumë të organizuar. Marë parasysh doku festin, kemi pastaj ecma ndryshe, kemi lumbarvin, hëngon festin. Që që një farë forme, ne kemi edhe kështu pjesa e më e madhe ekipit janë nga Prizreni. Dhe jemi mundu faktikisht që gjithës bashku të afilojmë me një vend ku konsiderojmë që komuniteti është organizume dhe infrastruktura është shumë e përshtachme për të bërë gjana tila. Kemi një qytet me vlerë atja i zakonshme të rashikimis kulturore, të cilat ne dojmë t'i fusim në funksion dhe t'i hapim për komunitetin artistik dhe pastaj për audiencën e gjërë. Që që një performe ne kemi konsideruar që ndoshta si nismë do t'ishte një nismë jashtëzakonshme të bëhet, le themi,
jo në kryqytet, në periferi, thjesht kontribuojnë pak. Sigurisht, do të mund ta ndroni edhe me kontribuojnë pak në decentralizimin e kulturës. Po në anën tjetër, nuk do të thotë që edhe këtë vit nuk do të kemi lëvizje të tillë. Unë e thash edhe paraprakisht, para se të filloj faktikisht shpalos pak më shumë rreth bienalit, mbasi do të ketë ndonjë hapje edhe në Prishtinë apo ndoshta në ndonjë qytet tjetër, meqense autostrada bienale e lejon këtë mundësinë le të themi të mobilitetit. Kështu që të shohim se si do të vije me çfarë koncepti para se të tash kuratorial Manresur. Ju thatë se është e vështirë do të thotë gjithë kjo të realizohet, atë ndoshta pse nuk keni shumë mbështetje. Në këtë rast kush ju ka mbështetur më shumë? Në fakt, ne jemi ende duke krijuar marrëveshje me partnerët tonë. Ne jemi gjatë konferencës vitit të kaluar, kemi krijuar një marrëveshje të jashtëzakonshme me disa universitete private, le të themi UPT-n, Evolucionin, pastaj kemi pas Swiss Corporation, pashtu të mbështet sport, të cilët normalisht kanë përkrave, le të themi, këtë rezidencën kuratoriale të Manresu. Kështu që Ministrinë e Kulturës po ashtu, Komunën e Prishtinës, Komunën e Prizrenit, kështu që jemi në një fazë ku jemi duke lidh kontrata, le të themi marrëveshje bashkëpunimi me këto organizata apo le të themi. Mirë, po që janë të hapur gjithë ata të cilët duan apo jo? Po gjithsesi jemi duke kërkuar normalisht edhe donacione të jashtme, meqense kemi të ftuar kryesisht artistë ndërkombëtar dhe patjetër që do të provojmë ti i drokasim edhe dyrve të donatorve të huaj. Është e vështirë për të organizuar, sepse jemi një vend në tranzicion dhe normalisht që probleme të ndryshme hasim gjatë rrugës, por me gjitha te është një eksperiencë e jashtëzakonshme shumë e bukur në ndërko, sepse ne si ekip kemi zbuluar dhe temi edhe disa talente të tjera të cilat kemi konsideruar që nuk i kemi gjatë përpilimit të projekteve, gjatë takimit me partner, dhe normalisht shumë harë ngelemi të befasuar nga përkraja që po e hasim, kryesisht tek njerëzit cilë dojnë të jenë pjesë. Jemi të fundi i bisedës fitore, shumë shkur, do atë thëmë, qëfar prisni në fund të gjithë këti organizimi? Ne prisni faktikisht para së gjitha që ta rigjallurojmë komunitetin tonë, që tjetë aktiv, sepse ka potencialin dhe ka mundësin tjetë i tim. Të kthejnë faktikisht bota le të kthejnë kokën pak nga ne dhe të na shef edhe në aspektin kulturor, të na shef edhe në aspektin e vlerat, të cilat i posedojmë si vend. Dhe faktikisht po mundohemi një farë forme, le të themi ti zhvendosim rolet me politikantë tonë, që një farë forme ne ti adresojmë disa çështje për mes kulturës, që mundet me qenë politike, ekonomike, sociale, po që thjesht të sjellura në formë shumë më kreative. Fitore, faleminderit për gjitha këto informacione që dhatë sot për shikuesit e programit Mëngjesit. Unë ju dëshiroj punë të mbarë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Të dashur miq, tani është koha të shkputemi nga studio programit Mëngjesit. Do të lidhemi me kanalin e tretë për të ndjekur edhe edicionin e dytë të lajmeve.